Do pianist. Marim marr një shprehje tënde që the në PD janë më 25 nuk dhe LSI nuk kishin besë njëri tjetër, prandaj humbën. Po. Tani kemi një PD, të lutem keli më pak foton e asaj që është shtëpia e Lirisë. Domethënë si një gjetje interesante të paktën në kuptimin e PR-it, marrëdhënieve publike, si ku diun antipod, po duash të quash të shtëpisë kartave, House of Cards. Basha mund të perceptohet si një Frank Underwood, njëri që i pastroi të gjithë. Kjo shtëpi e Lirisë është një dashuri, një martesë nga dashuria, nga ndjenjat, apo është një martesë interesi? Jo më larg se sa sot mesdite, presidenti i Republikës Ilir Meta ka shprehur sërish afeksionin e tij, madje kam zyra shtypit të tij e ka zbardhur një intervistë që ka dhënë, që ka për zotin Berisha, duke thënë madje jam takuar me të tjera. Kjo dashuri e rigjetur PD-LSI ose PD Komisioni i Rithemelimit LSI. Ka një shprehje të jashtëzakonshme dhe politike në do të citoje po zotin Sali Berisha që është mjeshtri i kësaj histori, i kësaj pune. Që diku nga vjeshta e 2002-shit kur Fatos Nano atëherë kryetar partie kishte nisur 2001-shit kishte nisur po niste katarsisin. Thot një shprehje të jashtëzakonshme në parlament. Mentor besoj se e kujton. U kam thënë të mive, është në thonjë zë kjo, që ne dhe me djallin do të bëhemi kundër Ilir Metës. Bashkë me nanën për të rëzuar Metën, sepse kjo ishte e vetëmja mënyrë që djatha të kryon të një majorancë në një të majtë të përqarë. Kush kërkon dashuri në politikën reale? Oke, nuk ka. Atëre ka, oke. Ka vetëm interesa. Maria Zhdelezon, oke, iku. Shtëpia e Lirisë, e cila mua më ngjanë pak si simboli Pepsit. Pavarësisht se kisha parë me këtë sy. Pavarësisht tani ku e shoh. Pavarësisht të gjitha ngarkesave që mund të jap. Fantazie. Jo, pavarësisht të gjitha ngarkesave. Po pjatë sërishu kot. Ajo që unë mendova në Shqipëri me marr termin e Berlusconit të madh që ajo që unë mendova dhe që mund ta jap si lajm këtë edhe për abcnews.al është që ka pasur një diskutim shumë të madh për ta quajtur këtë lloj koalicioni Partitë Demokratike në Shumës, që ti ishte edhe një lloj kashilliku me Partinë Legale Demokratike të 200 lekshit që ju thash. Fitoi termi shtëpia e Lirisë që cinikët, që nuk mungojnë në Tiranë, e perifrazojnë, domethënë edhe shumë brenda për brenda familjes biologjike të Zotit Berisha, sepse është një iniciativë e tij.